Fermieri Zylbeha Rysha nga fshati Varoshi i komunës së Ferizajt, i cili punon dhe vepron në Gjermani, para 13 vitesh ka investuar në ngritjen e firmës për kultivimin e deleve. Tani në firmën e tij ka tufon rreth 1300 krerë të deleve të rocës rude, ndërsa pas shtimit të deleve numri i tyre pritet të rritet edhe mbi 2000 krerë gjatë verës, kur edhe delet i dërgojnë në kullosat e maleve të sharrit. Ne kemi filluar para 13 vite për herën e dytë, se na kemi këtë tradit babë e babgjësh, po me kohën para 35 vite kemi je ketë, e atash kemi fillu tash para 13 vite për sëri, ma intenzive edhe me dëshirë. Unë e personalisht kër jam këtu në Kosovë, zgjohëm herët, këtu vi prej 50-50 këtu të delet vi, edhe atëherë fillojmë prej 6 dhe mi në reqen delet, edhe që kemë në gjeset ashtë dimrit një 2 orë 3 kemë punë, ta një ditë ashtë man nga dalë, shkon me pushimet, me kohën e vetë, edhe në mërami kemë ashtë një 2 orë 3 punë, do thotë dëhën diti në reqë. Po në mëngjes e kanë si zakonisht kanë drithin, grunin edhe krunët për zine, i kombinojmë, i afqesmi edhe sanën si zakonisht. Delet kemë si zakonisht dimrit në bini 1200 njënë, e verës arrit në bidë 2000, me qingja me dele, po në bidë 2000. Aktualisht jënë në fazën e pildjes, sa qingja i pritni këtë vetë? Po, gjitho vetë, si zakonisht, do të thotë e paraponë është dele me ordë, gjitho dele, gjitho këngjë, paraponë në bidë 1000. Po, si zakonisht, të na pildin dyherë në vetë, dikun 50%. Shtohën, kemi fillu që është për vitit 3 me shqit qingja, kemi shqit që ta shkanë, janë shtu ma herët, e ata shapet ato fillojnë mas 2 dite për zdyti më shtuon. Ju prodhimet i keni dëbëton veç kinxat edhe delet për kurbona, apo shqit një prodhën edhe qumshte djathe këto produkte tjera? Jo, ja, kemi si prodhëm vetëm qinxat, i kemi qumshte në smujna me shfrytëzohen, se do të ma shumë fuqi punëtore edhe ma shumë më konë aktiv. Nuk po mëj se po të më mirë kam punë edhe në Gjermani, këtu po të më orë shpesh shkaku delev, me këqyrë më interesu për dele, a e qumështi nuk mujna me shfrytëzohiq. A i këtë punë e bënë edhe nga pasionit që ka për këtë lojtë të kafshëve. Delja rude është një rast delesh tipike Shqipërisë, Kosovës dhe Macedonisë, por kultivohet edhe në Kroaci. Delet e rritura ka një pish mesatare prej 38 kg, ndërsa deshët 48 kg. Raca e delës rude i është përshtatur edhe kushteve të mbashtimit në temperaturat e olta dhe kullotave në viset malore. Po tash prej fillimit pranverjes në varët kejtë në varësisht prej kohës, kur është koha dhe thëtë e mirë të fillën bari për dalë, ilqojmë edhe derit bjeborë nuk i nalë me heqë në fushë, vazhdimisht. Po këto i mojnë në fshatën, fshatën i varështë i mojnë atë deri në maj, dhe thëtë dhe zinë livadët me 6 maj, i mojnë këto, edhe prej mojt i qojnë në bjeshk, bjeshka quhët bjeshka sharrit, për në rrishë bjeshka varoshit, shatit katonit të nështë, ati e qojnë e mojnë deri në vjeshtë. A keni edhe të punësum në fermë, apo vetëm është biznis familjar? Jo, të punësum i kemë 4 punëtorë dhe në pensi kina vazhdimisht, i kemë këtu të regullisht dhe të gjatë tonë vitit, po edhe jam aktiv vetu, dhe të ma shumë këtu e kushtoj së në Gjermani, kohën, ati e shkoj ma pak në Gjermani, dikon ka 10 ditë rri në Gjermani, këtu ma shumë 20 ditë rri, po e kam edhe vllavin, e kam edhe djalin, jem po, jem aktiv këtu që i përgjiz. Problemi për tani është ma i madhi, është për punëtor, pëse nuk ka punëtor, fuqi punëtor, nuk ka pikin kësaj pune. Dimrin këtë ko ka për momentin mjaftushum, ka edhe bëtë sot dush për me gjithë, po kur dje pranvera, po që fillon mu qelë puna, edhe problemi ma i madhi të punëtorët. Ju e siguroni ushqimin për dele prej pronave tuja, prej tokës tuja, po edhe bleni diçka? Jo, ushqimin zakonisht drithin mas shumë të i ble, dikun ka 70% e ble, a saunën e bojnë vetë, për gjithmonë e kemi bojnë, po kësoj vere dhe thëtë kemi arrit qëllimin që ja kemi siguru me drithë dhe me ketë, ku mjellën bitë 30 hektarë në minësër në Lipjanë, po nuk ka bon, si jo lip mu bon, po mirë, nuk ka petë keqë. Pra, që shukon vera e thotë mirë.
është viti i parë me silazh që keni prodhuar apo keni prodhuar më herë silazh? Ky është viti i parë kemi filluar me silazh që vetë kemi bën. Kemi bën para 12 vite, por nuk ka pas sukses. Vitin e parë, tash kemi filluar si vjet kemi bën më mirë, kemi punuar më mirë, edhe ka pas sukses. Fermieri thotë se ka dy biznese në Gjermani, më shumë preferon të qëndroj dhe të mbikëqyr punën rreth firmës në Kosovë, por atë ndimon edhe vllau dhe djali i tij. Përveç atyre, ai ka të punësuar edhe 5 punëtorë të rregullt, por thotë se këtu tani problemi i madh është mungesa e fuqisë punëtore, sepse është punë që nuk po pëlqejhet. Firma është ndërtuar sipas standardeve dhe i ka kushtuar mjaft shtrejt, mirë po ai ka investuar në mirëqenje të këtyre kafshëve dhe që firma të jetë sa më funksionale. Shtollat janë standarde evropiane, europiane, do thotë janë ndërtuar në më të sigurën e pejzjarrit e shumë senë jo siç i jep Ministria e Bujqësisë në Kosovë, po standarde evropiane janë këtu. Krejt janë me konstruksion, i kemi rreqen pa shtylla në mrena, që çdo lloj rreziki së këtij mes fushës, midis fushës, edhe do thotë janë këtu standarde evropiane që nuk ka shans me bën kur një farë rreziki për si për shembull që punon rryma apo fusha zjarrit. E këtu e në krejt me konstruksion. Une kom vizitu firma në Gjermani, edhe standard janë në ryshe në Gjermani, në ryshe në këtu. E tjera kushte në atje, në ryshe respektuat puna në Gjermani, në ryshe respektuat në Kosovë. Se në Kosovë gjithë thënë që nuk ka punë, nuk banë puna, po në Kosovë punë ka, a që danë me punu, punë të mjaftu shumë ka, po nuk e kanë vullnetin me punu në këtu. E firma dhe thotë, une për shajkam këtu të marune, nuk besej ku në Kosovë që ka si standard e evropiane. I ke përshtat, i ke po atje, apo ku i ke marrë ti projektin? I kom po në Gjermani edhe atë standarde kom po edhe këto. Komplet me konstruksion i kom po, që nuk ka asë një shtalë, më ka kushtu te për shtrejt, dy herë ma shtrejt sot që e normale, po e kom siguruen me një farë forme që s'kam rrezik zjarit. Nuk kam nevoj për me ndryshim, kur gjo. Janë që shlipët standardet e firmës Delev, ashtu janë, po dimni që zakonisht nuk përdorëmi shumë shtroj, se halën son ishimi thatësht, do të thotë nuk ka nevoj për delim i shto dimnit, po si të fillën pra në veja dali një shel në kolos, atëherë ka nevoj me shtruën kasht, si zakonisht. Si që ndronë gjendja me lakështin, mrana, të ajrit, ka ajrim të mjaftushme, ka dritë mjaftushme e firma? Po, ka dritë mjaftushme, ka edhe me ventilim. Teknologjien i kam ketë mjaftushme, kretë gjithat i kam jetë dëbëjqësore, po vetëm për momentin këto mund ngon fuqia punëtore. Fuqia punëtore nuk jemi të mjaftueshëm për atë arsye. Po silazhin e shpërndajna me traktor, e kem special e shpërndajna e kështu që sonën edhe dritën me fuqi punëtore.